Donald Trump me njërë pas zjedhjes ka zhvilluar një seri bisedash telefonike me më shumë se 70 krerë shtetesh dhe qeverish. Si që bëjnë të ditur mediat botërore, Trump ka biseduar kryesisht me lider me të cilët synon të diskutoj politikisht për të zhidur qështjet pezull që ka lënë administrata e Joe Biden. Ka bërë më shumë bështypje telefonata me Vladimir Putin, e cila u mohua më pas nga Moska, Zelenski, Netanyahu dhe liderin palestinez Abbas, si aktor të tratativave të mundshme për të mbyllur konfliktet në fuqi. Megjithatë, Donald Trump ka folur edhe me disa prej liderve të Ballkanit, mes tyre edhe me Aleksandar Vučić. Sapo përfundova një bisedë me presidentin e sapo zgjedhur amerikan Donald Trump, biseda ishte e shkëlqyer me përmbajtje dhe do të thosha shumë e përzemërt, shkroi Vučić në Instagram të dielën broma. Shpreha shpresën time që ai do ta vizitoj Serbin pasi Serbia ishte vendi ku mbështetja për zgjedhjen e presidentit Trump ishte më e madhe në të gjithë Europën, deklaroi ai. Gjatë viteve që administrata amerikane është udhëhequr nga presidenti demokrat Joe Biden, Serbia dhe liderët e saj politik kanë vazhduar të mbajnë marrëdhënie të ngushta me ishte dërguarin amerikan për dialogun mes Beogradit dhe Prishtinës gjatë administratës së ish presidentit Trump, Richard Grenell. Presidenti i Serbisë i dorëzoi atij një dekoratë shtetërore në tetor të vitit 2023 dhe me atë rast vlerësoi se roli i Grenellit në dialogun midis Beogradit dhe Prishtinës jo vetëm që ka kontribuar për paqen dhe stabilitetin rajonal, por ka luajtur edhe një rol kyç në forcimin e lidhjeve mes SBA-s dhe Serbisë. Ndërkohë, dhëndri i Trumpit, Jared Kushner, ka investuar në ndërtesën e i shtabit të përgjithshëm në Beograd. Serbia ka nënshkruar një kontratë me firmën e Kushnerit për rivitalizimin e kompleksit të shtabit të përgjithshëm në qendër të Beogradit, i cili u shkatërrua pjesërisht gjatë bombardimeve të NATO-s në vitin 1999. Gjithashtu, gjatë administratës së parë Trump, Kosova dhe Serbia kanë arritur një marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve ekonomike, por shumica e pikave të saj kanë mbetur pa u zbatuar. Në atë administrat ka pasur edhe zyrtarë që kanë folur për shkëmbimin e territoreve mes Kosovës dhe Serbisë, si mundësi për zgjidhjen e mosmarrëveshjeve mes tyre, por edhe për tërheqjen e trupave amerikane nga Kosova. Po ju prezantoj me njëherë me të ftuarit. Në studio kam kënaqësi të kem zotin Kreshnik Osmani, ekspert i çështjeve ndërkombëtare, lëvizja dheu, mirëmbrëma. Mirë se erdhët në Nau, Marlin Laçi, studiues, mirëmbrëma Marlin, mirë se erdhe. Reshard Këlliçi, antar i bordit të dhomës amerikane të tregtisë, mirëmbrëma. Mirë se erdhe në Nau, zotja Libali ishte me ne që në panelin e parë. Sigurisht që Donald Trump, presidenti i ri i Shteteve të Bashkuara, ka nisur me njëherë me përzgjedhjen e kabinetit të tij, kanë dalë sot emrat që ai ka propozuar ose do propozoj për sekretar shteti, sekretar të sigurisë kombëtare e të tjerë, dhe do jetë shumë interesante të diskutojmë se si do të ndikojnë këto emra në pikat më të nxehta të globit, luftën Rusi-Ukrainë, lindjen e mesme, por dhe në rajonin ton. Dhe dua ta nis fillimisht me zotin Osmani, duke qenë se tani çdo lëvizje që bën Donald Trump, ne fillojmë dhe e shohim me lupë. Edhe ne si shqiptarë na ka bërë pak përshtypje, po themi, ndër telefonatat që ai ka zhvilluar me lider të ndryshëm të botës. Vetëm ditën e parë ka folur me 70 lider të ndryshëm, nuk e di sa ka vajtur numri sot që flasim. Por telefonata që ka bërë me presidentin e Serbisë, Aleksandar Vučić. Për ju, zoti Osmani, është një shenjë pse zgjodhi pikërisht Vučić dhe anashkaloi në një farë mënyre liderët shqiptar, Kurtin apo s'po përmend Ramën, po liderët shqiptar. Pra është një shenjë kjo telefonat që Shtetet e Bashkuara po zhvendosin interesin drejt Serbisë ose kanë Serbin spak si prioritare? Spak. Jo? Jo, nuk e shoh si kështu, nuk e shoh kështu as pak. Unë shoh një vëmendje. Ne her pas here kemi analizuar dhe her pas here themi kemi analizojmë, her pas here themi kemi informacion. Kur kemi bërë analiza, kemi bërë analiza. Tashmë kemi informacion. Që SBA-t nuk ndryshon kursin e tyre për Shqipërinë as për shqiptarët. Kjo është e padiskutueshme. Pra kushdo që vjen, demokrat apo republikan. Sepse çështja e diskursit strategjik të SBA-ve në Ballkan është më e madhe se Trumpi, se Kamala Harris, se Bideni, është më e madhe se sa të gjithë. Kjo e parë. Çështja e telefonatave është e lidhur me dy dimensione. Dimensioni i parë është dimension i pastër lobimi, pra serbët janë treguar më të shkathët të lobojnë me qarqe, me telefonata, serbët hedhin parat madhe në Washington për lobin e tyre serbë. Ndërsa shumë nga ambasadat tona fatkeqësisht në përbot, zbresin qarqafte katit katër ke flamuri i ambasadës tonë. Në shumë vënde, unë kam pa me sytë e mi. Pra, Serbia, ne nuk krahasohemi dot me Serbin, ka diplomaci shumë aktive, për post kësaj mund të ketë edhe lobe të caktuara
qarqe të caktuara serbe, me shumë influencë në Washington, që mund të kenë bërë një lobbying apo një linç korrent shkurtë për të bërë një telefonat kortezi, për të cilën Aleksandar Vučić ka gënjur. Pra, e ka interpretuar keq, më ka marrë mua, do mbështesi këtë, ne kemi qenë më të fortë. Kjo është gënjeshtër e pastër. Richard Grenell vetëm muajin e fundit ka qenë 4 herë në Michigan. Është taku me shqiptarët atje. Po. Ndërmjet tyre ka qenë babai i teqes Michiganit, kryetari i kishës ortodokse, ka qenë kolonel Demira, i kanë qenë të gjithë. Të gjithë që kanë qenë shqiptarë që kanë qenë pro Trumpit. Dhe është gënjeshtër e pastër e Vučićit që interpretimi i tij, i cili luan vazhdimisht për llogaritë të boshtit Moskë-Pekin, ai është i hapur, e ka luetur këtë, gënjen në Ballkan dhe thotë se e han këtu popujt e Ballkanit, që un jam më i afërt këtij Trumpi. I përzgjedhur, i preferuar në rajon. Për çfarë je? Për dodikun? Për çfarë je? Për Aleksandër Vulinin, shefin shërbime sekrete, që është non grata, pra nuk që vjen nga Moska dhe sjell recetat e Putinit që ti të vish, për çfarë je? Për çfarë je krenar? Për Radojčićin që bën masakra në veri të Kosovës, për çfarë je krenar? Pra, është një gënjeshtër që e fabrikon Vučići, ministri i fundit i Miloševićit, me stilin e Marshall Titos, që ha majtas, ha djathas, han lindje, han perëndim, dhe ka një dimension tjetër, që është loja e gabuar e leadershipit politik shqiptar, i cili e shprehu një afeksion apo një afinitet të egzageruar me administratën Biden dhe Obama, për ndoshta për llogaritë të ndërhyrjes në Kosovë, 99-ta, intervenimi i NATO-s, lidhjet speciale me Madeleine Albright, me Hillary Clintonin, madje edhe djathta në Tiranë, shumë ka qenë e kujdesshme.